Përshëndetje gjithë shikuesit, mirë se vini në hapësirën e lajmeve shkurt orës 10 këtu në Report Televizion. Së pari, do të kemi mundësi të fokusohemi tek seansa sot me parlamentare datës 14 korrik, pritet që të nis nga momenti në moment, ndërsa do të diskutohen disa raporte vjetore të institucioneve të drejtësisë, do të ketë raportim të drejtuesve të këtyre institucioneve, por seansa parlamentare nis me një interpelancë të kërkuar nga deputeti i Partisë Socialiste Leon Braçe me ministrin e bujqësisë zonjën Frida Klinca. Kolegun Ermal Qori e kam në komunikim të drejtë për drejtë nga ambientet e jashtë me të kuvendit. Ermal, mirëmëngjesit, përshëndes. Çfarë pretendon eksaktësisht në kuvend gjatë ditës së sotme? Një sër çështje është paktën si tematika në rendin e ditës. Përshëndes, Andi, në fakt pritet që të jetë një ditë e gjatë në këtë seancë, pikërisht edhe për shkak të rendit të ditës, duke marrë parasysh të gjitha pikat që i referohen në agjendës së ditës sotme në këtë seancë parlamentare, por padyshim kemi mundësinë që edhe jashtë të rendit të ditës të ketë edhe pikat të tjera të cilët kërkohen nga deputetët. Ndërsa po të ndalemi konkretisht në atë çka të paktën deri në këto momente parashikohet në rendin e ditës, gjithçka sigurisht do ju e theksuat, nismi një interpelancë të thërritur nga deputeti Erjon Braçe për ministren e bujqësisë Frida Klinca. Në fakt ka të bëjë me aspektin e zonës së Divjakës dhe të Lushnjës për sa i përket dhënies me qira të disa tokave në aspektin bujqësor, pra për sa i përket investimeve të bëra në këtë aspekt. Një interpelancë që në fakt që është shtyrë që nga java e kaluar, kujtojmë që javën e kaluar ka patur dy interpelanca të thirrura nga deputeti Erjon Braçe pikërisht për ministren Frida Klinca, ndërsa vijohet me rendin e ditës duke patur në fakt disa raporte, në fakt raporte vjetore të disa institucioneve, duke nisur që nga Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, të gjitha këto raporte i referohen në vitit 2021 ku padyshim do të ketë edhe një le themi prezantim të raporteve nga krerët e institucioneve përkatëse. Sigurisht këtë raport është ai i prokurorit të përgjithshëm mbi gjendjen e kriminalitetit, sigurisht edhe kjo referuar po ashtu vitit 2021, vijohet sërish me një raport të veprimtarisë së Këshillit të Lartë të Prokurorisë, edhe kjo për vitin 2021, do t'jenë në fakt të gjithçka live gjatë gjithë ditës sotme dhe momentin ku do të prezantohen raporte për sa i përket vitit të kaluar. Një tjetër raport ka të bëjë me veprimtarinë e strukturës së posaçme për sa i përket korrupsionit dhe krimit, në fakt për SPAK, ku pritet që të jetë edhe kreu i SPAK për të raportuar në këtë ditë sotme mbi këtë raport vjetor, ndërsa vijohet në fakt edhe me një tjetër raport i cili është i teti në i përcaktuar në rendin e ditës që ka të bëjë me gjendjen e sistemit gjyqësor dhe veprimtarinë e Këshillit të Lartë. Edhe kjo në fakt vijon gjithashtu për sa i përket vitit 2021 dhe gjitha më pas do të mbyllet me një projekt ligj për sa i përket krijimit dhe funksionimit të parqeve teknologjike dhe shkencore. Deri në këtë moment ne kemi parë që kanë mbërritur disa deputet, sigurisht në ministra, kryetaria e parlamentit, ndërsa pritet që në këtë seancë të jetë i pranishëm edhe kryeministri Rama. Të kuptoj. Mirë, Mal, faleminderit për këtë raportim, besoj do të kemi mundësi që të kontaktojmë sërish gjatë ditës. Faleminderit.